shenja më e vogël, as shenja më e parë e një sjellje të tillë, sepse ajo mund të agravojë dhe ti mund të rrezikosh dhe mund të vasësh jetën. Në situata të ndryshme kemi parë shumë histori të tilla që kanë ndodhur në Shqipëri, rrëfime, gra viktima, ku dhuna ndaj të cilave ka përfunduar në fatalitet, po që ka nisur shumë herët, qoftë edhe me një shpull, siç ajo shpulla e pranuar nga voleybollistja, e cila në emër të asaj ai që të rre të do, ishte fiksa ajo sjellje. Në një vend që bijem dakord që kur ne lindim djem, pra e sulmojmë vajzën gjithmonë. Është djali, ti duhet t'i shërbesh gjithmonë, është djali, ti duhet t'i jesh pronë gjithçka që ai ty t'jep. Që në familje, që motër me vlla, ne që aty e kemi gabimin se si e edukojmë djalin. E shtypën gjithmonë vajzën, e shkojmë të rëndom në rrugë, në plazh vjet. Shikoja, ishte një kosovarës o maqedonës, a që rrahu vajzën e vetë në plazh, sa ishte bërra për të habitur, askush nuk reagoja aty. Pra rrahu mes plazhët, që ishin 2000 veta në plazhë, e qoj dhe në makinë, dhe në nësaj absolutisht nuk lëvizë nga vëndi. Kjo është për të ardhur keq, jemi një vend që nuk reagojmë. Ne reagojmë vetëm atëherë kur gjithçka ka mbaruar, dhe atëherë kur reagojmë, ne prapë reagojmë të keqen, të kundërtën.